Mijëra student që derdhen në rrugë kundër rritjes së tarifave arsimore. Ne do të rrisim në asfalt, ne do vazhdojmë të luftojmë deri në fund. Nga konviktet e rënuara e deri tek korrupsioni masiv i bordeve të universiteteve. Studentët vidhen nga universiteti, sepse nuk kemi një tarif të drejtë. Pra një tarif që del mbi analizën e kostos së shërbimit. Miliarda lek të shpenzuara në kurrizë të studentëve. Si nisi protesta tek inxhineria e ndërtimit dhe kush po kërkon ta përdor politikisht. Janë aq të paaft intelektualisht si Rama, si Basha, si Kryemadhi, sa që vërtet kanë iluzionin se mund ta përçajnë apo mund ta udhëheqin këtë gjë kaq madhështore. Jo partit, jo politik, protesta është e studentëve, studentët e nisën dhe ta çojnë atë deri në fund. Përpjekjet e kryeministrit për të shfaqsuar nëpërmjet një dialogu me studentët. E para, protesta i dha një shuplan qeverisë. Ja studentat bashkëtur! Vjetori bëhet zgjidhje! Vjetori bëhet zgjidhje! Ja studentat duan zgjidhje! Ja studentat duan zgjidhje! Është fillimi i muajit dhjetor. Auditorët e këtij universiteti janë bosh. Në dërras është vetëm një parull për protest. Dhe kjo e ka një arsye. Në Fakultetin e Inxhinerisë së Ndërtimit dhe të Arkitekturës, studentët u gjendën përpara një surprize të idhur. Tarifat që ata i paguanin si zakonisht në muajin janar, do të duhej t'i shlyejnë brenda muajit dhjetor, dhe madje, nga data e njoftimit, kanë vetëm një javë kohë. Por, kjo nuk ishte më e keqja. Papritur, tarifat ishin dyfishuar, pas një paralajmërim dhe pas një argument, të gjendur para faktit të kryer dhe në pamundësi ekonomike. Studentët braktisën auditorët. Studentët nuk kërkojnë diçka specifike për Fakultetin e Arkitekturës. Studentët sot kërkojnë shumë se kaq, kërkojnë ulje tarifash, kërkojnë përmirësim të kushteve, kërkojnë pjesëmarrje nëpër bordet e universiteteve. Ne paguajmë për taksat, ne paguajmë për vërtetime, ne paguajmë për të gjitha. Fillimisht nisi si një votonë në fakt për të përjashtuar ligjin përkatësisht pikën nr. 4, por patjetër ne nuk mund të mjaftoheshim në kaq, sepse në fakt ne duam cilësinë e arsimit, ne duam thjesht të heqim një votëmërje. Kostot tona shkon shumë të larta, në fakt për bachelor mund të merresh 250.000 lekë, por për master shkencor arrin deri në vlerën 2 milion lekë. Këtu, kuptojmë se protesta ka qenë spontane dhe ka nisur si një organizim momental. Xhepat e studentëve po zbrazeshin për llogaritë e universiteteve. Pra, thelbi i gjithë problemeve të studentëve janë pamundësitë e tyre ekonomike për përballimin e kostove të studimit dhe jetesës. Kjo kosto mund të shkojnë mbi 500.000 lekë, nëse llogarit konviktet, shkollat, librat e mjekësisë, që vetëm një libër jonë kushton 80.000 lekë të vjetra. Ne na shkojnë afro 200.000 lekë të vjetra materiale studimi në muaj. Me shumë probleme, me shumë të lodh, ai punon gjithë ditën, ndar kthehet për të plotësuar një të arme për vetja të më shkollë. Kostot operative të një studenti për sa e përket pjesës së jetesës, edhe pjesës së ushqimit, edhe librat, e natyrisht edhe fjetja, shkojnë diku te rreth 40-50.000 lekë të reja në muaj, që për këtë rreth 500.000 lekë të reja në vit. Protestuesit shtoheshin dita ditës dhe në sfond dilnin probleme të tjera. Njëra lidhej me pagesat për provimet e mbartura. Nëse një student do të mbarte një provim, atëherë ai do të paguante rreth 700 lekë të reja për një kredit. Një lëndë në universitet varion nga 5 deri në 12 kredite.
Pra, për një provim të mbartur, studenti duhet paguaj nga 3.500 deri në 8.400 lekë të reja. Kjo tarif e kripur paguaj çdo herë që studenti jepte provimin e mbartur. Kryeministri Edi Rama fillimisht e përbuzi këtë pretendim të protestuesve, duke etiketuar pjesëmarrësit ngelsa. Person mund ketë një arsye shëndetësore që mund ta lëri një provim, mund ta lëri për përmirësim, dhe një person ose një nxënës ose student mund ta lëri një provim sepse mund të jetë në punë, nuk e merr. Kjo do të thotë që është ngelës. Pikërisht sepse ne nuk i përvallojmë dot shpenzime si student, kemi ardhur dhe kemi bërë protestën, duke nisur pikërisht nga VKM-ja. Familjarët tonë janë ato që sakrifikojnë, duke ditur këtë gjë, pikërisht ne jemi ato që jemi të parë që protestojmë këtu. Por, këta ngelsa, siç i quan kryeministri, rrethuan godinën e Ministrisë së Arsimit në një protestë të civilizuar dhe masive. Studentët kishin trazuar jo pak qetësinë e kryeministrit Edi Rama, i cili nxori në rrugë Lindita Nikollën për të folur me ta. Por, ata refuzuan dialogun me Nikollën. Me pankarta në duar, studentët kishin hartuar tashmë 8 pika, që do t'ishin kriteret kryesore për të ndërprerë protestën. Përpjekjen e parë, për të qetësuar situatën, Rama e bëri me anullimin e VKM-s për tarifat e provimeve të mbartura. Por, kjo nuk mjaftoi. Mira student nga e gjithë Shqipëria vijonin t'i bashkoheshin tubimit. Situata kishte dalë jashtë kontrollit. Studentët nuk pranonin bisedime, por vetëm plotësimin e 8 kërkesave të tyre. Të pranojmë pa kushte të gjithë kërkesat tona. Ne nuk të rishëm një asfalt, ne do vazhdojmë të luftojmë deri në fund. Një protestë të tillë, e cilësuar si dhjetori dytë, për qeverinë duhej ndalur menjëherë. Në disa raste, kryeministri tentoi të japë ngjyrime politike, duke i cilësuar të rinjt si anëtar të partive politike opozitare. Dhe këtë qëndrim e përsëriste ai shpesh, vetëm e vetëm për të krijuar përçarje mes të rinjve. Pa ndikime politike, pa asnjë lloj gjëje, pavarësisht se gjitha këto do zgjidhen nga politika. Ja që është shpërndarje që kemi persona të influencuar nga ana politike, unë nuk e kuptoj çfarë do thuhet me këtë, sepse çdo person është një pyetur të vinë në protestë, ai mjafton të jetë me kauzën tonë. Qëllimi në vetvete i protestës nuk është të rrëzojmë qeverinë, është të plotësojmë kërkesat. Kështu që dhe qëndrimi tek ministria është në mënyrë shumë simbolike. Ne qëndrojmë tek ministria e arsimit sepse kauza që na shqetëson lidhet me arsimin. Këtu jena mbledh gjithë bashkë si studenta, pa ngjyra partijake, jemi mbledh për kauzën e shqiptarëve, jo për vetëm për kauzën tonë. Kemi ardhur me vullnetin ton, sot kemi lënë mësimin, jemi komplet me vullnetin ton. Studentët kishin nisur të shihnin njëri tjetrin me dyshim. Tentativat për përçarjen e protestuesve ishin prezente që nga dita e parë. Ka pasur persona që kanë dashur ta prishin këtë gjë, por nuk mund t'ja dalin. Janë personë nga studentë, ato njihen, janë gjithë të njohur, fytyrat e tyre, emrat e tyre, cilët forumi përkasin, patjetër. Politika nëse nuk do hynte, për pak javë do zhduke nga skena e gjithë klasa politike, nëse nuk do hynte. Aq të angazhuar ishin militantët e Partisë Socialiste, sa në rrjetet sociale rodhen mesazhet që u dërgonin njëri tjetrit për të komentuar negativisht kundër studentëve që protestonin. Makineria e propagandës ishte vënë në punë. Shhedhur e gjithë klasa barbare politike për ta shkatruar protestën, për ta përvetësuar, për t'i dhënë drejtimin që do. Por, ndryshe nga përçarja që po krijonte Rama, kundërshtarët politik tentonin vazhdimisht për të marrë nën kontroll protestën. Militantë të Partisë Demokratike dhe ata të Lëvizjes Socialiste për Integrim ishin infiltruar në radhat e protestës dhe her pas here jepnin deklarata në media. Bashkë me 8 pikat, kishte student që kërkonin edhe largimin e qeverisë. Derisa të jepet zgjidhje, derisa kjo qeveri të shtuket, të shporet, dhe të zgjidhen gjërat, të bëhet një normalitet, të kemi qejf të jetojmë këtu dhe jo të shkojmë jashtë. Këto metoda staliniste, sekuritate, si përdor opozita, për të kontrolluar protestën, janë metoda që vetëm i heqin besimin opozitës, përveç se shkatrojnë protestën. Ne do t'ju tregojmë
Përmes këtyre fotove, disa prej militantëve partijak që u infiltruan në protest. Ky është Gaetano Doçi, i njohur si eksponent i lëvizjes socialiste për integrim. Ne luftojmë për një kaos të drejtë, jo për një kaos hajdude që janë këta mbrapa. Ju bëj thirrje student, të gjithë përpara kryeministrisë, derisa 8 pikat tona të plotësohen. Pra, përçarje studentëve dhe thirrje për të shkuar drejt kryeministrisë, duket se është orientuar edhe nga njerëzit e LSI. Ndërsa këtu, shfaqet Gentian Gjonaj, një militant i Partisë Demokratike, i fotografuar edhe në çadrën e protestës së Lulzim Bashës. Ndërsa ky është një tjetër militant i Partisë Demokratike, i cili duket në foto përkrah ish kryeministrit Sali Berisha. Në këto imazhe të tjera, shfaqen sërish mbështetës të dy partive opozitare në shesh që kanë tentuar nga dita e parë të kapin protestën. Mes protestuesve, kishte edhe shumë pedagog të pranuar nga studentët. Ditët e para, shquhej emri pedagogut Rezart Prifti, por duket se qëllimi i tij ishte kapitali politik, pasi ai njihej si pjesëtar i strukturave të Partisë Demokratike. Unë besoj te një shtet i vogël. Pedagogët i mirëpresim, pedagogët mund të vinë, pedagogët nuk mund të flasin për pagat e tyre, i kanë apo si kanë të larta, mund të mbështesin vetëm kauzën tonë. Sa herë flamurin e ka marrë opozita, gjitha protestat kanë dështuar. Sepse opozita i ka marrë flamurin, i ka kapur protestat për kryke dhe pastaj ka negociuar në emër të protestuesve për interesat e veta, jo për interesat e protestuesve. Por, në protest, tentoi të marrë protagonizëm edhe një grup politik nga Kosova, që pa kujt i ra në sy. Studentëve shqiptar ju bashkuan edhe aktivistë të lëvizjes Vetëvendosje, që njihen për protestat radikale dhe të dhunshme, që shpeshherë kanë zhvilluar në Kosovë. Pjesëmarrja e tyre në këtë tubim mbetet e dyshimt. Kam dhe informacione që ka një ndikim nga çështja e vetëvendosjes, për mua të gjithë le të protestojnë. Deri tani, kemi thënë që protesta po tentoi të grabitej me lloj-lloj mënyrash nga forcat politike. Por, nuk është zbuluar se kush ishin drejtuesit e vërtet të protestës. Në fakt, protesta nuk ka patur asnjë përfaqësi, asnjë kryesi dhe as iniciator. Një grup prej 5-6 studentësh kanë nxitur reagime në Fakultetin e Inxhinierisë dhe të Arkitekturës, që më vonë pasoi me protestën e mirës studentëve. Në ditët e para të protestës, aktivistë e organizatës politike, si dhe lëvizjes për universitetin, ju bashkuan studentëve. Përfaqësuesit e kësaj lëvizje, Arlin Qori dhe Jani Marka, nuk janë përkrahur nga protestuesit. Proteste organizojnë studentat, as edhe një tjetër, as organizata politike, as forumet rinore, as partit, as Arlin Qori. Me studentëve, filluan të qarkullonin pankarta kundër pedagogut Qori, që tashmë shihej si person politik. Madje, studentët larguan nga turma pedagogun Jani Marka, i cili gjithmonë ka kundërshtuar ligjin për arsimin e lartë në daljet e tij publike. Madje, ky grupim, në disa raste, ka kaluar në aksione ekstreme, ku njëherë kanë goditur kryeministrin Rama me vezë dhe në një moment tjetër i hodhën salc ministres Nikola. Por zërat qarkullonin se aktivistët e organizatës politike ishin sulmuar nga militantë të partive politike. Ne na akuzojnë me që jemi aktivistët një organizate tjetër, që për fatin nuk e di se si, quhet organizata politike. Po, madje ajo është krenaria ime më e madhe, se aty nuk protestojnë vetëm për studentët. Por edhe për punëtorët, minatorët, 44 minatorë kanë vdekur 50 e fundit në qeverinë e Edi Ramës. Ardit Gjoklaj, djali të Kshara, ne shkuam, protestuam të Kerion Velia, kemi bërë banderol, pankart, grafiti të këmurët e bashkisë, dhe ne në quajmë vegël e Erion Velis, vegël e Sorosit. Përshëndetje rinjia shqiptare! Shikoni mirë këtë videon. Ky është Taulant Muka, personi që ka nxjerrë zbuluar plagjaturat e doktoraturave të disa prej politikanëve të rëndësishëm. Ai
tenton të mbajë një fjalim përpara kryeministrisë në mbështetje të studentëve. Përshëndetje Rinia shqiptare! Rinia! Vazhdo! Por, në këtë moment, një protestues del nga Içi dhe i merr mikrofonin nga dora. Duket qartë që këta nuk janë student që protestojnë tarifat. Në të njëjtën ditë, në protestën para kryeministrisë, Top Story filmoi edhe një përplasje mes disa personave dhe policisë së shtetit. Në video, shihen disa burra që kërkojnë të çajnë gardhin e policisë duke krijuar një konflikt artificial. Aty ndodhen edhe të rinj, të cilët janë të habitur nga i gjithë ky skenar. Tet kërkesat e studentëve, në fakt, kanë një kosto financiare për buxhetin e shtetit. Nëse marrim pikën e parë, atë të shpenzimeve buxhetore për arsimin në 5% të prodhimit të brendshëm bruto. Kjo është pothuajse e paralizueshme. Ajo shkon diku te 280 milionë euro. Pra, një ndërhyrje e tillë klinike në buxhetin e shtetit sot është e pamundur. Po t'i referohemi pikës së dytë, asaj të uljes së tarifave. Këtu, qeveria e ka fare të lehtë për ta realizuar. Vitin e parë do të kishim një ndërhyrje frontale me rreth 26 milionë euro, ndërsa në vitin e dytë e në vazhdim do të kishim një ndërhyrje që do shkon në nivelin e 12-13 milionë. Sa i takon kostos së kartës së studentit, fatura financiare është simbolike, sipas për llogaritjeve. Në këtë rast, është se karta realizohet në bashkëpunim me pushtetet lokale. Unë mendoj se të kenë 100-200 euro maksimumi mund të jetë kosta e që do të zë karta studentore. Është e papërfillshme, është thjesht çështje komerci. Një prej kërkesave bazë të studentëve sot është edhe rehabilitimi i konvikteve, që janë në gjendje të mjerueshme. Top Story ka deportuar në ambientet e brendshme të godinave, ku janë siguruar pamje të gjendjes së rënd ku ato ndodhen. Tualete pa ndriçim, dhoma pa ngroje dhe kushte higjienike të tmerrshme. Këtu, shteti duket që nuk ka vendor prej dekadash. Mobiljet janë pothuajse të shkatruara, me shtretër të kalbur, dhoma me lagështi dhe pa hapësirat e nevojshme. Pa harruar këtu, instalimet e vjetëruara elektrike që përbëjnë rrezik për jetën e studentëve. Unë personalisht jetoj në konvikt. Është qesharake do e them, po gjakosem i natë, femrat njëtë shtretër që kanë fletur baballarët tanë para 30 vjetësh. Ti shkon në konvikt, hap kanatën, për kemi vetëm një mobilje shumë të vogël, të ngel mobilja në dorë, e kupton? Plakat e konvikte janë të groposura, duhet se kemi një varr aty, janë ngryer me kalimin e kohës, janë jashtëzakonisht shumë vjetra, nuk është bërë asnjë lloj punimi. Kostot për riparimin thelbësor, po themi për një riparim thelbësor të gjendjes së konvikteve me një ritëm racional shpenzimi dhe jo me kosto të tmerrshme, siç mund të aplikohen në shumë raste. Me një ritëm racional shpenzimi shkojnë diku tek rreth 2.5 miliard lekë. Ose për këtyre ndryshe i bie rreth 21-22 milion euro. Të gjitha kostot për kërkesat e studentëve duket se nuk ka nevojë për sforco të madhe nga shteti. Kjo është mjaft e qartë në analizën që bëhet. Dhe u pa qartë që investimet në Shqipëri, parat, nuk po shkojnë aty ku janë nevojat. Pra kemi një mal me nevoja dhe kemi një mal me para që shkojnë aty ku s'ka nevojë. Në fakt, i gjithë ky uragan studentor që shpërtheu e ka zanafillën 4 vjet më parë, kur u miratua ligji i ri për arsimin e lartë.
Ajo çka zëmroi studentët vit pas viti ishin të metat e këtij ligji, por gjithashtu edhe zbatimi në praktik, qoftë edhe me gabimet. Që nga rritja e tarifave bazë, pagesat absurde për vërtetime e provime të mbartura, e deri tek kapja e bordeve të administrimit nga njerëzit e politikës. Të gjitha mbështillen rreth një boshti kryesor, ligji për arsimin e lartë. Pavarësisht se ky ligj u miratua nga qeveria Rama në vitin 2015 si një draft reform, ai ishte hartuar më herët në kohën e kryeministrit Berisha, kur Partia Demokratike qeveriste me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Në fakt, parahistoria e këtij ligji nis që në vitin 2010. Në vitin 2010, Ministria e Arsimit të qeverisë Berisha prodhoi një draft reform, të cilën e përsëriti edhe mbas 2 vjetësh, dhe që kishte një lloj si me ligjin që u miratuar në 2015 të njëjtën frymë. Kjo do thotë se ky ligj në fakt nuk ka ngjyrë politike. Të gjitha partitë politike janë vënë në interesa të caktuara. Të treja partitë, pavarësisht deklaratave, kanë qenë në të njëjtën tavë. Të miratonin një ligj që bazohej në, ta themi shqip, në financimin me paratë e popullit të universiteteve private. Jap se ky ligj pati këto pasoja. Jap se sot studentët janë në rrugë për shkak të frymës klienteliste dhe korruptive që ka ky ligj. Partia Demokratike bën sikur është kundër këtij ligji, por në vitin 2015 kryetari Lulzim Basha as nuk e ankimoi në gjykatën kushtetuese. Presioni i universiteteve private ishte i madh, por hipokrizia arrin kulmin me qëndrimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kjo forcë politike e aprovoi të njëjtin ligj kur ishte në qeverisje me Berishën. Më pas, votoi përsëri, sërish pro tij, kur qeveriste me Ramën. Kur PD-ja me LSI-n ishin në koalicion, u nis konceptoi ky ligj. Kur PS-ja me LSI-n ishin në koalicion, ku ky ligj u miratua. Sot, Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ka kërkuar ndjes për votimin e këtij ligji, por është arrestuar si mbështetëse e studentëve. Nga ana tjetër, kemi kryeministrin Rama, që kërkon dialog me studentët, duke postuar foto qesharake në Instagramin e tij. Ai do të kaloj me të qeshur edhe gafat me ligjin e arsimit të lartë të denoncuara nga kritikët për 4 vite me radhë. Këshillet e fakulteteve, senatet, forumet të ndryshme që operojnë në universitet, forumet e pavarura, si forumi për lirit akademike, lëvizje për universitetet e tjerë, i kanë bërë një oponencë shumë qelizore ligjit dhe ndërkohë kanë dhënë edhe alternativa, variante alternative. Asnjë prej tyre nuk është marrë në konsiderat. Nëse futemi në brendësi të ligjit të arsimit të lartë, akuzat ndaj tij mund të ndahen në 3 pika kryesore. Çështja e organizimit të brendshëm të universiteteve, çështja e financimit të tyre dhe çështja të ashtu quajturave universitete publike të pavarura. Le të marrim fillimisht në konsiderat pjesën administrative, bordet e administrimit. Këto të fundit janë instanca që kontrollojnë anën financiare të universiteteve. Senati rregullon anën akademike, ndërsa bordi i administrimit ka në dorë paratë. Në bordin e administrimit, ligji na thot në nenin 48 na thot që këto borde administrimi do kenë 7 antarë. Dhe një pjesë antarëve do ta emërojë ministria, një pjesë do ta zgjedhin universitetet. Si do ndahet ky numër 7? Raporti është 4-3 dhe ligji thot që shumicën do ta ketë dora që jep më shumë para. Ligji ka vendosur në garë universitete se kush krijon të ardhura mbi 50% të buxhetit. Atëherë do të kenë kontrollin e bordit të administrimit me 4 anëtar. De facto, sot, vetëm Universiteti i Tiranës ka arritur të gjenerojë më shumë para nga ato që i jep shteti dhe të ketë në bord më shumë anëtar se ministria. Të gjitha universitetet e tjera publike marrin fondet kryesore nga shteti dhe kësaj kontrollohen
po nga shteti. Me këtë lloj skeme, shteti ka vënë universitetet publike me shpatulla pas murit, duke i dhënë një lloj autonomie me kusht. Rrit të ardhurat që kryesisht vinë nga tarifat e studentëve dhe përfitoa autonominë. Bordet e administrimit që financojnë që menaxhojnë paratë e universiteteve kanë shtënë në dorë edhe akademikët, sepse nuk ju jep shkumsin, nuk ju jep bankën, nuk ju jep klasën, nuk ju jep laboratorin. Kjo lloj skeme e futur me ligjin e ri krijon disa probleme madhore. Së pari, i detyron universitetet të kthehen në subjekte tregëtare. Dhe këtë e kanë bërë më së miri vitet e fundit duke rritur tarifat e studentëve. Shteti nuk e financon vetëm 70% të grantit të mësimdhënies dhe nuk financon as për investime, as për laboratore, as për kërkim shkencor. Tani çfarë do ndodh? Do rriten tarifat, do shtohen tarifat dhe po shkojmë në ndërvendet me tarifat më të larta në Europë sa i përket nivelit të masterit. E vetmja mundësi që këto universitete publike të mbijetonin, do të ishte të binin më qafë studentëve. Tani ka dy mënyra të biesh në qafë studentëve. Të rrisësh drejt për drejt tarifat, apo të shpikësh mekanizma të rëthort për gjobitur studentët. Ja pra, përse tarifat e studentëve u rritën? Për shkak të ligjit. Por ligji në fakt e ka një autor. Dhe personi që e ka gatuar këtë çorb është vetë Ministri i Arsimit, Lindita Nikolla. Kur ligji kaloi me vendim qeverie, në prill të vitit 2015, menjëherë pas mbledhjes, Nikolla doli para mediave për të shpjeguar risitë e tij. Ndërkohë, qindra zër akademikësh, studentësh dhe aktivistësh e kundërshtonin. Ministria u mbylli derën, i shpërfilli duke mos i dëgjuar. Tani, të vim tek problemi dytë, që ka shkaktuar bordi i administrimit i menaxhuar nga qeveria. Kjo skem ka krijuar konflikte interesi të pastra brenda Ministrisë së Arsimit. 4 antarë ka ministria dhe këta 4 antarë të ministrisë rezultojnë të jenë universitete ndryshme vartës të ministres. Kur them vartës, them këshilltar, them specialist, them punonjës dyrës auditit që janë konflikt të hapur interesi. Më poshtë, po japim një listë me emra që tregon se kush i menaxhon sot këto borde. Njerëzit e qeverisë në përbërje të bordit të administrimit në Universitetin e Tiranës janë Arbian Mazniku, nënkryetari i Bashkisë Tiranë; Erzen Tola, drejtor juridik, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë; Arjan Xhelaj, drejtori i përgjithshëm i rrjetit akademik shqiptar. Njerëzit e qeverisë në përbërje të bordit të administrimit në Universitetin Politeknik të Tiranës janë këta: Florent Ndreca, ish sekretari i përgjithshëm, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë; Mirela Bimo, drejtore financës, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë; Gerti Anaçi, drejtori i ZHAS, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë; Albana Koçiu, drejtore e Departamentit të Administratës Publike. Për sa i përket Universitetit Bujqësor të Tiranës, bordi i administrimit kontrollohet nga këta njerëz: Lavdrim Sahitaj, kryetar bordi. Sahitaj është njëkohësisht drejtori i thesarit në Ministrinë e Financave dhe Ekonomisë. Dorina Rapti, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Jeton Sheu, specialist auditi, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Geron Kamberi, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Tani, të kalojmë tek bordi i administrimit në Universitetin e Arteve të Tiranës. Këtu, ka akoma më shumë çuditëra. Pasi kryetare bordi është Elira Kokona. Ajo mban njëkohësisht edhe postin e sekretares së përgjithshme në Ministrinë e Drejtësisë, ndërsa të tjerët janë Dimitër Bako, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë; Erion Ndroqi, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë; Arjan Konomi, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Njerëzit e qeverisë në përbërje të bordit të administrimit tek Universiteti i Sporteve të Tiranës janë këta persona: Vladimir Gjonaj, kryetar bordi. Zoti Gjonaj prej vitesh ka qenë drejtori i sporteve në Ministrinë e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Dritan Sallaku, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Elvira Baze, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Bledi Doçi, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Për sa i përket personave që kontrollojnë bordin e Universitetit të Mjekësisë së Tiranës, ata janë Ardiana Berberi, ish drejtore kabineti, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë;
Adriana Aristani, Ministria e Shëndetësisë. Zamira Gjini, drejtore e përgjithshme e arsimit para-universitar, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Migena Dushku, Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Ne morëm në konsiderat vetëm disa universitete që ndodhen në Tiranë. Por, në çdo universitet tjetër të vendit, paraqitet e njëjta situatë. Janë njerëzit e qeverisë, ata që kontrollojnë financat e universiteteve. Ndër funksionet kryesore të një bordi administrimi në universitet, mes të tjerave janë: 1. Miratimi i tarifave studentore. 2. Miraton buxhetin për çdo universitet. Pra, është e kuptueshme që tarifat nuk janë rritur nga universitetet, por nga njerëzit e qeverisë të vendosur në këto borde. Kur qeveria thotë që këtë probleme keni kriju ju, normalisht mashtron sepse këtë probleme kanë kriju ata me strukturat që kanë pasur në universitet. Studentët vidhen nga universiteti, vidhen nga sepse nuk kemi një tarif të drejtë. Them vidhen sepse nuk kemi një tarif të drejtë, pra një tarif që del mbi analizën e kostos së shërbimit. Këto ditë, Kryeministri Edi Rama doli në një takim me rektorët dhe dekanët për t'i bërë një gjyq publik. Ai po akuzonte drejtuesit e universiteteve për abuzime me fondet që ata menaxhonin. Kërkojmë përfaqësim në bordin e administrimit, por do duhet të largojmë ju, se qeveria nuk mund ta lëshojë kontrollin. Aq më tepër mbas gjithë këtyre gjërave që janë verifikuar, s'mund të lëshojë kontrollin mbi financa. Kjo ishte hipokrizia e radhës, pasi ne shpjeguam se shumicën e anëtarëve të bordit e kontrollojnë njerëz të qeverisë. Por rrjedhoi, abuzimet mund t'i faturohen qeverisë. Por, pa përgjegjësi, nuk mund të mbeten edhe rektorët me dekanët e universiteteve. Bordi i administrimit është një organizëm i atashuar pranë çdo universiteti. Në disa raste, abuzimet janë kryer si krime në bashkëpunim. Pra, mes 4 anëtarëve të qeverisë dhe 3 anëtarëve të universiteteve. Shohim zyra administrate të restauruara, po nuk shohim auditore të restauruar. Shohim zyra me kondicioner, po nuk shohim biblioteka me kondicioner. Shohim makina, por nuk shohim internet free për studentët, që është gjëja minimale që duhet ndodhë në auditoret tona. Duke marrë si shembull universitetet e Tiranës, Durrësit dhe Elbasanit për vitin akademik 2017-2018, asnjë qendark nuk ka shkuar për studime dhe kërkime që tregon gjendjen e mjerueshme ku ndodhet sot arsimi i lartë. Po ashtu, asnjë qendark nuk ka shkuar për arsimimin e studentëve të familjeve në nevojë. Por, ja se si janë shpërdoruar parat. Ne shikojmë që ka një shpenzim shumë të tepruar në zëra të tjerë, siç janë Universiteti i Durrësit, i cili ka shpenzuar rreth 1 miliard lekë për rikonstruksionet të ambienteve universitare. Do shikojmë Universitetin e Elbasanit që ka disa specifika të veçanta ku janë vlerë automjete me vlerë 76 milion lekë. Ky është dokumenti i prokurimit në fjalë që me sa duket ka shqetësuar së tepërmi administratorin e Universitetit e Elbasanit, Elian Hoxha. Por ishte një reagim e Universitetit e Elbasanit, pasi e pa të arsyeshme që ne po abuzonin me faktin që kishim deklaruar se është përdorur një shifër kaq e madhe për blerjen e një automjeti, dhe përgjigjja që Universiteti i Elbasanit na ka drejtuar është se përveç ata kishin në dispozicion 2 automjete, të cilat ata mendojnë se ishin amortizuar dhe nuk ishin efektive, por në shkresë thuhet edhe që ato nuk përmbushnin kushtet e paraqitjes së jashtme dhe komoditetin për lëvizjen e personelit. Universiteti nuk kanë që duhen automjetet dhe nuk që kanë që shërbimi të kryejnë në një ambient universitar automjetet. Pra, janë rritur tarifat e studentëve të Elbasanit për të blerë makina që do të përdoren nga rektori dhe dekanati. I njëjti kujdes për luksin personal shfaqet edhe në institucionet e tjera. Universiteti i Vlorës ka shpenzuar 37.3 milion lekë për blerje makine, kurse Universiteti i Sporteve ka blerë një makinë për 34.9 milion lekë. Edhe Universiteti Politeknik ka përdorur tarifat e studentëve për të blerë një makinë me vlerë 24.8 milion. Pas, nuk mbetet as Universiteti i Tiranës, që ka harxuar për një makinë, posaçërisht për Institutin Konfuci, me vlerë 32.5 milion lekë.
Shpërdorimi i parave për luks nuk është i vetmi problem. Sot, anëtarët e bordeve të administrimit, të përbëra nga qeveria dhe universitetet, mbushin xhepat me paratë e studentëve. Universiteti i Elbasanit ka kryer pagesa për bordin administrativ plot 93.9 milion lek, ndërsa i Durrësit ka bërë pagesa me vlerë 55.7 milion lek për këtë organ. Shikojeni mirë këtë vendim skandaloz, ku anëtarët e bordit të Universitetit e Elbasanit i kanë caktuar shpërblim vetes 35.000 lek në muaj përpos pagave të tyre. Ka mbledhur 7 herë brenda vitit, të cilën e kemi monitoruar, që i korespondon një mbledhje në 2 muaj dhe në të gjitha muajt ata kanë marrë këtë shpërblim prej 400 dhe 350.000 lekësh. KLSH-ja i ka gjetur në shkelje këto lloj shpërblimesh që këto borde i jepnin vetes. Top Story ka bërë një analizë të detajuar të prokurimeve të kryera nga universitetet në vitin 2018, ku duket se ai i Elbasanit thyen rekorde për shumat e parave që shpenzon. Një pjesë e mirë e parave shkojnë për siguri fizike. Edhe aty, shpërdorimi është galopant. Universiteti i Elbasanit ka zhvilluar një tender për shërbimin e ruajtjes me fond limit prej 350 milion lekësh të vjetra. Fituese është shpallur një kompani me ofertë prej 348 milion e 375.000 lek. Universiteti i Shkodrës ka shpenzuar plot 275.5 milion lek të vjetra në një vit për sigurin, ndërkohë një vendrojë editore kushton 83.000 lek të vjetra. Duhet kemi parasysh se një roje private nuk paguhet më tepër se 10.000 lek të vjetra për ditë pune. Ky është një korrupsion i pastër. Edhe Universiteti i Mjekësisë shpenzon plot 83.000 lek për një vendrojë editore, ndërkohë fondi i prokurimit është 182 milion lek të vjetra. Panorama është e njëjtë edhe për Universitetin e Vlorës, që shpenzon 262.3 milion lek për shërbimin e sigurisë. Ndërkohë, Universiteti i Korçës ka shpenzuar po për shërbimin e ruajtjes 158 milion lek. Universiteti i Sporteve, që ka vetëm një godinë, ka shpenzuar plot 61 milion lek për shërbimin e ruajtjes. Analizën që kemi bërë ne, as edhe bankat të cilat kanë vlera monetare të mëdha nuk ruhen me këto vlera. Sigurisht që edhe vetë Ministria po të vëmë re ka një shifër për 20 milion lek të ruajtjes godinës së tyre. Se çfarë sekretesh të punës shkencore për armët atomike apo kimike apo për inteligencën artificiale apo punë fshihen për universitete që duhen kaq shumë roje, unë nuk e di mbase ka. Kjo është një pyetje që kryeministri Rama duhet t'i drejtojë ministres së tij, Lindita Nikollës, dhe më pas rektorëve apo dekanëve. Tani do t'ju tregojmë se si drejtuesit e universiteteve i shpenzojnë parat për karburant, për komoditetin e tyre, me mjetet që i kanë blerë, po me parat e mbledhura nga tarifat e studentëve. Universiteti Politeknik kryen një prokurim me vlerë 68.6 milion lek vetëm për karburant. Ndërkohë, Universiteti i Elbasanit edhe në këtë drejtim nuk i ka kursyer shpenzimet. Vlera e kontratës ka shkuar plot 54.9 milion lek. Vetëm për një zyrë, ku 7 anëtarët e bordit të Universitetit të Vlorës nuk mlidhen më shumë se një herë në muaj, janë shpenzuar plot 41.8 milion lek. Ndërkohë, Universiteti i Mjekësisë ka shpenzuar në një prokurim plot 227 milion lek për orendi për zyra. Zyrat përdoren nga drejtuesit e universitetit dhe shefat e departamenteve. Studentët ndërkohë vishen trash në auditorët e këtij universiteti për shkak të mungesës së kushteve. Ne renditëm vetëm disa prej abuzimeve të universiteteve në bashkëpunim me njerëz të qeverisë. Mjafton që këto abuzime të ndalen dhe sigurohen një pjesë e mirë e parave që nevojiten për plotësimin e kërkesave të studentëve. Aktualisht po flasim, universitetet shqiptare shpenzojnë diku tek rreth në total, bashkë me fondin e tyre dhe transferit nga buxheti i shtetit, shpenzojnë diku tek rreth 19 milionë euro. Patjetër që një pjesë e mirë e parave ose të paktën 5-6, po them edhe 10% e këtij fondi patjetër që kalon nëpër filtra abuzues.
nuk diskutohet. Tani le të vim tek shtylla e tretë e këtij ligji, që është në fakt edhe pjesa më e korruptuar e ligjit. Çfarë janë universitetet publike të pavarura? Ç'janë universitetet publike të pavarura? Qeveria na thot, universitetet publike të pavarura mund të bëhen edhe universitetet publike, duke fituar ta quajmë kështu, një lloj autonomie më të madhe, po edhe universitetet private nëse heqin dorë nga fitimi. Ç'interes ka pronari një sipërmarrje fitimprurse që të heqë dorë nga fitimi edhe të bëhet shumë bujar, thotë do themeloj universitet. Dhe unë shkoj në nenin 121, që ka të bëjë me bordin e administrimit të universiteteve publike të pavarura. Pra, kur heku pronari, kush e zvendçoi pronarin në këto ish universitetet private? Pronari e zvendçon në bordin e administrimit të këtyre universiteteve publike të pavarura e zvendçon një bord administrimi, pra thash, me 11 antar. Nga këta 11 ligji thot që themeluesi, në rastin ton pronari, do të ketë gjithmonë 6 antar, pra do të ketë shumicën. Pra nuk është ai ka heqë dorë nga pronësia, thjesht ka kamufluar pronësinë. Kjo bëhet që universitetet publike të pavarura të deklarojnë formalisht se nuk kanë fitim. Mirë po, duke qenë se pronari kontrollon bordin e administrimit, parat shtesë që mblidhen nuk do quhen fitim, po mund të quhen çfarë duash ti. Mund t'ia vër vetes pag. Me fjalë, administratori i universitetit publik pavarur X, ish universitet privat fitimprurës, mund të ketë një pagë mujore, po themi 50.000 euro. Që është e njëjta gjë si fitimi. Ka edhe një mënyrë tjetër se si ky ligj i arsimit të lartë mbështet universitetet private, duke rritur tarifat e masterit. Ka dhe një paradoks tjetër, tarifat e masterit shkojnë deri në 3 milion, tarifat e bachelorit shkojnë deri në 300 apo 400.000 të vjetra. Tani, ku ndryshon shërbimi që studentët e masterit dhe të bachelorit marrin? Janë të njëjtët pedagogë që japin dyja nivelet, janë të njëjtat salla, kanë të njëjtat shërbime, kanë të njëjtën bibliotekë, këta paguajnë 3 milion, këta 300, nuk ndryshon fare. E vetmi arsye, përse masteri në universitetet shtetërore ka tarifa aq të larta, është që të përfitojnë universitetet private. Nëse ti rrit tarifat tek publiku, automatikisht studentët në master, studentët do shkojnë te privati, është shumë e thjeshtë. Por, skandali nuk mbaron me kaq. Vetë Ministria e Arsimit, pas miratimit të ligjit, bëri edhe një lojë tjetër të pistë në favor të universiteteve private. Ajo vonoi të nxirrte aktet në ligjore të një ligji plot gabime. Për shkak të mungesës akteve në ligjore, ne jemi vendi vetëm në Europë që nuk kemi cikël të tretë studimesh. Për shkak se akti ligjor që përcakton kotat e doktoraturave nuk doli deri në vitin 2018. Pikërisht, ky është një tjetër problem i shkaktuar nga ligji i arsimit të lartë. Degradimi i kërkimit shkencor dhe bllokimi i doktoraturave janë denoncuar në periudha të ndryshme kohore. Abuzimet masive nisin që në qeverisjen Berisha në vitin 2010 dhe vijojnë më pas me qeverinë e Edi Ramës. Auditet e kryera nga Ministria tregojnë se Fakulteti i Shkencave Mjekësore Teknike u kthye në një fabrik doktoraturash për një numër të madh mjekësh, stomatologësh apo pedagogësh të infermerisë në Tiranë dhe në rrethe. Ata u regjistruan aty, pasi kishin dështuar më parë të fitonin në programet e ciklit të tretë të fakulteteve të tjera respektive në Universitetin e Mjekësisë. Ky fakultet, edhe pse kishte vetëm 4 pedagog me titull shkencor, hapi dyert për 320 doktorant nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia në vitet 2010-2013. Si pasojë e problemeve të evidentuara nga auditet për funksionimin e shkollave doktorale në vitet 2010-2013, u bllokua procesi njohjes së gradës shkencore doktor për rreth 170 kandidat në proces gjatë vitit 2016. Vendimi i bllokimit të njohjes së gradave shkencore u mor nga dekani e Fakultetit të Shkencave Mjekësore Teknike, Tatjana Çina. Të gjithë doktorantët që kishin mbrojtur doktoraturën para jurive në atë periudhë, nuk plotësonin kriteret ligjore, përsa i takon artikujve, referime shkencoreve, si dhe gjuhës huaj. Në audit, thuhet se në dosjet e disa studentëve
u gjetën dokumente të mbrojtjes së gjuhës angleze të lëshuara nga Dhoma e Tregtisë Angli-Shqipëri, institucion ky i palicencuar nga Ministria e Arsimit. Qina tregon se dosjet e doktorantëve kanë pasur mangësi jo vetëm në cilësinë e referimeve gjuhës huaj, por edhe në falsifikimin e dokumentacioneve. Artikujt të doktorantëve, asnjëri prej tyre nuk e kishte mbrojtur në PubMed sipas rregullores ose në aktivitete të njëjtura. Shumica e tyre kishin bërë punimet shkencore në aktivitete që ka bërë Fakulteti i Shkencave Mjekësore, që mund të ketë bërë në Tiranë apo i ka bërë në Kosovë, në Maqedoni apo vende përreth nesh. Rruga e mbushjes së kuotave, të akorduara nga Këshilli i Ministrave, u hap përmes dy vendimeve të marra nga Këshilli i Profesorëve dhe Senati Akademik. Vendimi i parë ishte për uljen e kufirit për kriterin e notës mesatare nga 8 në 7 dhe vendimi i dytë konsistonte në nivelin e njohurive të gjuhës angleze nga C1 në A1. Në gusht të vitit 2017, Senati Akademik i Universitetit të Mjekësisë u dha të drejtë pedagogëve dhe vendosi zhbllokimin e procesit dhe njohjen e doktoraturave. Por, dekania e Fakultetit të Mjekësisë Teknike, Tatjana Qina, refuzoi ta zbatoj këtë vendim dhe ka ankimuar atë në gjykat, e cila ka vendosur në favor të Senatit. Midis grupit që ka kaluar Senati, janë dhe persona të cilët kanë gjuhën e huaj falso. Nuk e kanë, se ne kemi dhe falsot në fakultet që janë me emër të dikuj tjetër. Dhe ka nga ato persona që nuk kanë fare, as artikuj, dhe as referime dhe as artikuj. Bile, njëri nga ata nuk ka bërë dhe pagesën e doktoraturës. Dhe megjithatë Senati përsëri e ka kaluar. Edhe pse çështja është qyrtuar në një proces gjyqësor dhe aktualisht po hetohet nga Prokuroria e Tiranës, dekania thotë se askush nuk është i interesuar për të zgjidhur problemin e doktoraturave, madje as kryeministri i vendit Edi Rama. Unë nuk kam njoftuar vetëm rektorin, në gjithë shkresat që kemi dërguar, unë kam dërguar për çdo letër që kam nisur, kam dërguar një letër në Ministrinë e Arsimit dhe një letër në kryeministri. Dhe më vjen keq që këtu ka pasur dyfishim të kuotave, pra shkelje e pastër e VKM-ve të kryeministrit dhe askush nuk është fajsuar që ka shkelur ligjin. Pra janë nga 80 në vitin 2011 janë dyfishuar kuotat, janë bërë 160. Dhe normalisht nuk isha unë personi që duhet të shkonja për shpërdorim detyre. Duhet ishin persona të tjerë që kanë shpërdoruar detyrën. Dhe nuk është marrë askush me të. Mbushja e auditorëve me doktorant shkencor duket se ka qenë një normë edhe në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Ish zëvendës dekani këtij fakulteti thotë se në vitin 2014 janë regjistruar për të marrë gradën shkencore 450 kandidatë. Në 2014, kur unë jam larguar nga Fakulteti i Shkencave, ishin rreth 450 doktorantë regjistruar, është rekord Guinness, kur fondi i investimit për doktoraturat ishte 0. Që kur një vendim i ish kryeministrit Sali Berisha lehtësoi procedurat e aplikimit për marrjen e gradës shkencore sipas kolabazit, të qenuri doktor është çështje mode. Për ironi, edhe sekretaret kanë gradën doktor. Kemi sekretarë sot që kanë titullin doktor, sekretarë në bashkia, po në ministria, po nuk e di se ku tjetër. Kjo është një ulje dhe xhleftësimi titullit doktor. Arsyeja se përse të gjithë donin të kishin në xhep një gradë shkencore, për ish zëvendës dekanin duhet kërkuar tek pagesat që simuluan këtë fenomen. Kur kishe një titull doktor në çdo vend pune ku ishe, kishe një shtesë rrog diku te 100 apo 200.000 lekë të vjetra. Dhe ky ishte një motivim financiar dhe pse jo. Dhe atëherë njerëzit e bënin këtë doktoraturë. Ndoshta tani është bërë edhe modë. Ndoshta tani është përdorur edhe si kusht për të mbajtur vendin e punës. Është absurde. Pjesa më e madhe e parave shkon në xhepin e pedagogëve, që udhëheqin studentët në procesin e doktorimit. Ndaj, sipas abazit, ndodhi që disa prej profesorëve të marrin mbi 20 kandidat në udhëheqjen e dezertacioneve. Edhe nga ato 2 milion që paguan studenti, a dini që 1.8 milion vende profesori? Dhe prandaj profesorat marrin nga 20 nga 30 doktorant, pasi marrin këto lekë. Por sot zoti Rama që s'ka buxhet për universitetin, ka. Të gjitha këto pseudo doktoratura dhe këto shpenzime që bëhen, mund t'ja marrë përsëri mbrapsht atyre njerëzve që nuk i kanë udhëhequr siç duhen ato doktoratura. Nivelin e ulët të gradave shkencore apo edhe titujve akademik e denoncon
edhe profesori i Fakultetit të Mjekësisë, Genci Sulçebe. Kriteret nuk ishin aq restriktive, mund dhe mjafton të bënte një proces kërkimor, doftë dhe jo shumë i thelluar, kërkoheshin 3 artikuj, nga cilët një duhet ishte në revista ndërkombëtare me bord editorial, një term shumë i vagët, i paqartë, domethënë që ti mund të publikoje edhe në revista të paransishme për të arritur marrë një doktoraturë. Përgjegjësia e gjithë këtyre shkeljeve me doktoraturat bie direkt mbi drejtuesit akademik. Këtu është faji, nuk është faji doktorantëve, këtu është faji kompleks. Faji është mungesa e traditës shkencore, e kulturës kërkimore, faji pra e mjedisit, faji i gjithë institucionit, i universitetit, të cili e hapi portën për doktoratura pa fund, faji udhëheqësve shkencorë të cilët marrin pa përgjegjësi shumë të madhe, më themi shumë doktoratura, doktorant përsi udhëheqje, madje disa dhe mbi 10, gjë që është e pa konceptueshme. Për profesorin Genci Sulçebe, zgjidhja nuk duhet vite rishikimi gradave shkencore që janë përfituar deri më tani. Këto doktoraturat të cilët janë bërë me ligjin e parë të arsimit lartë të 2007-s, këto janë bërë duke ndjekur këto kriteri kërkuese. Domethënë, të paktën nga ana administrative këto i plotësojnë ato kushtet. Prandaj, për mendimin tim tani të kthehemi në mbrapa, të rishikojmë një nga një këto doktoratura, si janë bërë këto, më duket është një humbje kohe, edhe mund të bjerë dhe në të ashtu quajturën gjuhëti shtrigash dhe linçime të panevojshme. Taulan Muka ishte personi që denoncoi plagjaturën e doktoraturës së ish zëvendës ministrit të arsimit Ervin Demo. Skandalet që ai publikoi për plagjaturë vijua ndaj ministre Sogerta Manastirliu, ndaj deputete socialiste Mimi Kodheli, ndaj kryetarit të grupit socialist Taulan Balla, si dhe ndaj kryetares së LSI-s Monika Kryemadhi. Muka u shpreh se rishikimi gradave shkencore dhe i titujve akademik është një domosdoshmëri për t'i dhënë kuptim reformës në arsim. Intelektualet nuk kanë pse të jenë brenda sistemit. Ju jepet kompetencë plot që intelektualet të grupohen, të shikojnë gjitha problematikat e arsimit lartë, përfshirë edhe titull akademik që për mua është thelbi, dhe ajo duhet filloj me pozicionit drejtues, rektor, dekan dhe shefa departamentesh. Nuk duhet lejon njerëz cilët nuk kanë diploma, të cilët kanë bërë plagjaturë dhe kanë kopjuar, të drejtojnë universitetet. Dhe pjesës tjetër stafit akademik duhet japësh një kod caktuar që të plotësojnë kriteret që ata të meritojnë atë pozicion. Top Story e pati të pamundur të gjente numrin e personave që mbajnë gradën shkencore doktor. Ministria e Arsimit, e drejtuar nga Lindita Nikola, nuk ju përgjigj pyetjeve që Top Story pati mbi këtë proces. Në vitin 2014, kryeministri Rama, kur ndërmori reformën në arsimin e lartë, premtoi jo vetëm rishikimin e titujve akademik, por edhe dhënjes fund të korrupsionit të doktoraturave. Aso kohe, kryeministrit nuk i mungoi as sarkazma dhe ironia për të denoncuar skandalin e madh të doktoraturave. Një doktorat në infermieri që besoj të gajaste jo gjithë botën njerëzore, po dhe botën e kafshëve, doktorat në infermieri me titullin Roli i diplomacisë vendeve të vogla në sigurinë rajonale. Katër vjet më vonë, kryeministri flet me të njëjtat tone, por ndryshe nga më parë, sarkazmën dhe ironinë e tij e kanë derdhur në shesh studentët që protestojnë prej disa ditësh.